Pak ditë më parë, fansat u shqetësuan për gjendjen e Arian Konomit pasi u bë virale një video e tij ku shfaqej ndryshe në pamje. Megjithatë, ishte vetë Ariani, ai i cili bëri me dije se ishte mirë me shëndet, teksa ndodhen në Australi. Fansat u shqetësuan, por duket se miqtë mikeshët e tij jo. Prandaj, opinionisti ka bërë një postim ku duket se hedh një thonë për to. Në dyqanin e tij ka shkuar Luizi, i cili me sa duket e ka vizituar opinionistin, nërsa ky i fundit shkruan se Luizi erdhi u interesua, por mikeshat asnjëherë. Faleminderit Luiz Ejlli, që erdhe për respekt dhe pa interes, ndërkohë që shumë nga miqtë dhe mikeshat e mia VIP dhe të ngushta, të shtrëngushta si dhe pak të ngushta, u sollën se kur ishin shumë të ngushta, nuk erdhën kurrë. Shkruan ai në postimin e tij në Instagram.